Njerëzit kanë ndryshu mojti. Njerëzit kanë ndryshu kur në kur. Ata konë tjerën një dësuës, a tjetër bretët dhe shka kur shkon, benzini shkon që janë në këngun. Sa kom plak e gjodhë kom mirë, shkurt se shopi. Po tash ka dek plakja, A plak e kom qenë unë, mos kam e të kurgjo. Ja, cili plak, a, cili plak. të të dhe. Jo shumë. Jena për Kosova Infos edhe pyetja jonë e sotit është kjo, so kanë ndryshu çmimet tash i në mujin e shejt Ramazanit, so kanë ndryshu çmimet? Çmimet kanë ndryshu shumë shumë. Janë zvoglu apo janë Jo dhe janë rritë. janë rrit? Janë rritë. Po për s'kanë pare, po shkon të shtëpia më zërthot. E vërtet. Edhe po. Ju jeni vendas i Prishtinës, apo? Dilni shpesh këto U do e gote për ditë. për ditë. Për. E shepo njerëzit, a kanë ndru njerëzit? Po në një, Njerëzit a kanë ndru që i vinë këtu në treg? ndru. A kanë ndru, a kanë ndryshu? O, njerëzit kanë ndryshu mojti. Njerëzit kanë ndryshu kur në kur. Ja, ja, ata që i kanë konë, njerë që kanë konë ata s'janë mo. Pse? Ja, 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 një, 100 më, së në donë një. E bosh ditën e mirë. 100 së në donë njeri, ja. Ka ndryshu puna kejt, Pa për mira për keq. Vëlloj më shumë për keq se për të mirë. Ma, Po sa nonën po. Po sa zotin, po pse po vlla, pse po hëm të të se. Ka dalë se si më dhunë ty ti mu, kush i mira kërkush ish. Se që problemi. Po, e, veç me smunë që dha pata po në dërëdhej në shqyini këlle. Dhe se shemon, që si ka lënë për shketebile nuk shet. Ti ul këto, shet gjithçka qëto. Shka të pengon për një ditë tanën që del qëto? Vëllo e diçka, puni punit mu së më pengon kur gjo, po di që që pa rregull, që pa kon tjerën një dësuës, a tjetër bretët dhe shka kur shkon, benzini shkon që janë në këngun. Je vërtet. A në të? Më donë kërë ku do të më donë, Çka Po, kishe po, dash me ndryshu? Më ndryshu me, Po çka e fare? a di shka kisha, shka kisha thonë më ndryshu në, mas pare më ndryshu kulturët e junë, të na. Sidomos më ndryshu kulturët, se na kulturë nuk kemi asë nga shurë. Thjesht zerremi. Për thua. Po vëllohi po. Po na kishe po thojnë, po kena Ja, kulturë ja, ma ja, mirë se ja, këtë ja. bota. Ja, ja, e më thot botës të lëshë më në në pi botës në imi lajt, 100 vjetë. Jo, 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 jo. Ja, na, jo, baba, ja. Jo, po sa tu dhe jes. Sa vjeçar jeni? O, i kom hi vëlla për të dhe nga kom hi. Për të thënë ke hi. Ke pa shumë sene. O, da kom po shumë të në, po unë sidomos në atë kohën teme, në atë moshën teme, kum kalu shumë, shumë, shumë mirë kum kalu se atëra kon ndryshe koha, ndryshe kon ligji, këtë ndryshe në kon. Po mund me thonë dikush që janë e gjine, po jo, është e vërtet që për para kon për marak. Sa kom plak e gjodhë kom mirë, shkurt se shopi. Po tash ka dek plakja, A plak e kom qenë unë, mos kam e të kurgjo. Ja, cili plak, a, cili plak. të të dhe. Po të bin mas, ajde pa sa mirë. Unë Ti bin mas basit, po fol në telefon. Unë jo që të prit, ty me të pazare, mos u mrit të plepa të ke. E pas kalon Po ndru. që si në unë, ata që të himja pazarit. E në mëna jo. Po do më në një këmë, Kush o? po të himja pazarit e erë të plepa të ke, i di bre Kush o të të prit? Një taks. A taksi. Po ti pse si theshe taksi, ajde qëto? Jo, po i tha që të himja pazarit e unë unë e ke të plepat. Ajde pa që s'ka kulturë. E pse ha, ha. Po edhe ti shumë keq e shajte. Jo, jo, po do, jo me sopa, ajo është, ajo është më bas nderim është. Ja, sa nderi. Jo, la nderim është. E, është Shamja nderim, a? Po, shpirti mi ku mund që të marrë të dera pazarit. Po kolon, ku me ardh ai? Çfarë kolone? Që kolona, thave Jo, kish jo. marrë kukerin ketë. Duhet me fluteru. Çfarë mesazh ju kishe dhënë këtë njerëzve? Urdhëni? Çfarë fjale ja kishe dhënë porosi këtë Fjale njerëzve? porosi kur të honë që me më bu pak më pak kulturu, më kështu. He, faleminderit që ishe pjesë e jona, ju të dashur miq, rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellin veç na.